Edhe vajza mbi 14 vjeç do të vaksinohen për të mbrojtur nga kanceri I qafës së mitrës. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik thonë se kjo ka ardhur për shkak të interesit të lartë. Ndaj, nga janari I vitit të ardhshëm, ajo do të aplikohet edhe tek moshat nga 14 deri në 20 vjeç. Kemi kërkesë nga vajzat që janë të moshës mbi 14 vjeç, 18, 20 vjeç. Atëherë ne kemi porositur dhe vjen shumë shpejt nga UNICEF, njësësi e madhe e vaksinës së HPV-s, për të mbuluar vajzat që janë të det lindjet që janë të moshës nga 14, 18 deri në 20 vjeç. Dhe në janar të vitit 2024, Instituti I Shëndetit Publik në bashkëpunim me gjitha NIVKSH-t dhe qendrat shëndetësore do kryejë fushata vaksinimi për të vaksinuar vajzat që janë në moshën 14, 18 deri në 20 vjeç që dëshirojnë të vaksinohen ndaj HPV-s. Që për nëntorit të vitit të kaluar, vaksina me një dozë është pjesë e kalendarit të detyrueshëm për vajzat 13 vjeçare. Të dhënat nga IShP-ja tregojnë se një pjesë e mirë e të lindurave në vitit 2009-2010 e kanë marrë tashmë vaksinën. Pjesa më e madhe e vajzave të datëlindjes 2009 janë vaksinuar, kanë ngelur shumë pak për arsye sepse logjistikës se fillojnë në nëntor dhe nuk kanë arritur vaksinatorët që ti thërasin. Ndërkohë që pjesa më e madhe e fshatrave që kanë më pak vajza I kanë vaksinuar gjithë datëlindjen 2009. Fritet që mund të ketë vend vajza të pa thirrur akoma për të vaksinuar vetëm në Tiranë, nga që Tirana është qytet I madh dhe derisa të mbarojnë plotësisht. Besoj deri në fund të shtatorit mbaron datëlindja 2009 100% dhe vazhdojmë ndërkohë po jemi duke vazhduar edhe me datëlindjen 2010, vajzat që janë 13 vjeç. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik shprehen se vaksina HPV në vendet e tjera që aplikohet për vitesh ka dhënë rezultate.